Teuta e nisi let për baljen e djeshme me ekipin e Vllaznisë në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Jala, duke menduar Vllaznin e ndeshjeve të fundit. Por ndodhi ndryshe, pasi për ball patën një Vllazni të mirë organizuar, me lojtarë të rinj që sollën një atmosferë mjaft të vështirë, sidomos në përballimin e sulmeve nga tre pikshat, gjë që në momentet e para e kaloi ekipin e Vllaznisë në avantazh prej 10 pikësh. Por djemtë e detit dhe trajneri Balotic, të sprovuar në takime të vështira në kampionatin vendas dhe Balkan League, e rimorën situatën. Përveç lojtarëve të formacionit të parë si Kopes, Wilson, Gorea, Lasku, kontribut në fitoren e Teutës dhan edhe Shestani, Hamati, përforcimi më i ri i Teutës, Kevin Brown, si dhe Tevin Broiles. E gjithë ndeshja u karakterizua nga emocionet të forta me rezultatin 88-83 në favor të ekipit të Teutës, e cila kualifikohet në gjysmë finale në Kupës së Shqipërisë. Në fund të ndeshjes, trajneri i ekipit të Vllaznisë, kroati Neven Plantak, u shpreh se kjo përballje ishte tepër e vështirë, pasi ekipi i Teutës është më i miri i kampionatit shqiptar dhe ndër ekipet kryesuese të Balkan Ligës. Teuta is in this time best team in Albania. Në rezultatin e arritur, themi se ekipi ynë luajti mirë, por Teuta e meritoi plotësisht fitoren. Gabimet gjatë lojës janë mëse normale dhe humbja nuk mund të them se ishte surprizuese përballë një skuadre të tillë siç është Teuta. Kapiteni i skuadrës Teuta Basket, Kristi Gorea, u shpreh se u përballën me një skuadër mjaft të përgatitur, por që arritën në fund të triumfonin. Ekipi Vllaznisë ishte një ekip i përforcuar nga faza para e kampionatit që ne kemi parë, dhe u vundën në vështirësitë. Ne ekipi jonë vinte nga një ndeshje mjaft e lodhshme në mesjavë ndaj Kozhuvit për Balkan League, edhe lodhja u vure në minutat e para të lojës, ku ata krijuan një avantazh për 11 pikësh. Por fatmirësisht ne arritëm të futeshim në lojë shpejt dhe të administrojmë lojën deri në fund. Minutat e fundit e ulën pak rezultate më shumë se ç'duhet ta ulnin, por e rëndësishme është morën fitoren dhe u kualifikuan për në gjysmën finale. Ndërsa për Endrit Hysen Agollin dhe Erik Kopes, kjo ndeshje ishte e vështirë, edhe si pasojë e ndeshjeve intensive që ka zhvilluar Teuta Basket gjatë javës që lan pas. Do të themi se ndeshja e vështirë, sidomos dy pjesë të para, duke ditur se kemi qenë edhe pak lodhur fizikisht nga ndeshjet e shumë të Balkan League, arritëm objektivin tonë fund fitoren, tani të shofim Final Four në Kupës, me këtë do të na bie. Duhet të them të treja ekipet e tjera, përveç nesh që janë kualifikuar, janë shumë forta, sepse janë përforcuar gjitha me lojtarë tuaj, dhe besoj se do jetë një gare fort. Skuadra e Vllaznisë në serinë e parë na vuri në vështirësi, por me kalimin e minutave ne rikuperuam dhe arritëm të fitonim takimin. E kam thënë që nëse i marrim ndeshjet një e nga një, atëherë do të kemi rezultate pozitive. Presim të mësojmë emrin e kundërshtarit, por di të them që tre ekipet e tjera si Tirana, Goga dhe Partizani janë skuadra të forta. Kanë afruar lojtarë cilësor, por ne kemi vetëm një synim, dhe ai është fitimi i kupës.